Asnjënit nuk i lejoj të mendojë se është ma shqiptar se unë vetëm për arsye fetare. Asnjënit. Asnjënit. Se Kosovën e mbrojtën muslimanë e katolikë krejt që deshtën ta mbrojnë. Shqiptaria, Shqipëria u bë Shqipëri pse të atillë e dojshin shqiptarët muslimanë, shqiptarët katolikë dhe shqiptarët ortodoksë. Alfabeti shqiptar u aprovua si i tillë, pse të atillë e dojshin hoxhallarë, priftërinj, gjithë. E nëse është kështu, atëherë unë s'kam çfarë provimi të jap për të dëshmuar se jam aty ku është shqiptaria. Unë s'kam, s'kam, s'mund t'jap, unë provim, një provim tepër, vetëm pse qenka musliman, pse, pse islami qenka fe lindore, a ç'është krishterizmi? Në cilin kryeqytet të Evropës u shpik, u lind krishterizmi? Që ai të jetë më evropian se feja ime. Feja ime është më evropiane se krishterizmi. Këtë e them me plot bindje. Feja apo po aq evropiane sa edhe krishterizmi. A mund të jetë edhe më evropiane se krishterizmi. Ju thashë edhe arsyet, ju thashë edhe disa shembuj. Feja islame s'ka pse të ndjehet inferiore. Njerëzit e bëjnë fenë që të ndjehet këtillë të atillë.